Një studim mbi angazhimin e Martin Samajt dhe Ernest Koliqit në veprimtari spionazhi për një periudhë të gjatë të tyre ka sjellë një debat të ri me studiuesve. Materiali botuar nga studiuesja Orontare flet për hulumtime nga dosjet arkivore amerikane për të sjellë marrëdhënien e intelektualëve shqiptar të mërgatës me agjensitë huaje të inteligjencës UDB-s gjatë viteve 45-90 dhe konkretisht peripecive të dy figurave për ndryshe qendrore të kulturës shqiptare antitotalitare të atyre viteve, Martin Samaj dhe Ernest Koliqit, të kapur midis shiles armisis nga Tirana dhe haribdit të së gjitha tyre që kërkonin të arëzonin pushtetin e Enver Hoxhës. Në provat originale dhe të tërthorta të bashkëpunimit të Samaj dhe të Koliqit, me këto agentura, të gatishmërisë së këtyre dy figurave të shquara të kulturës shqiptare për të ofruar informacion dhe shërbime të tjera për kundrejt mbështetjes dhe financiare. Dokumentacioni i sjellë në këtë studim nga Orontare ndihmon për të kuptuar më mirë natyrën e interesit të qarqeve të caktuara të shërbimeve të inteligjencës nga ato jugoslave UDB-ja tek CIA, shërbimet italiane, ato gjermane dhe të tjera, për veprimtarinë e shqiptarëve dhe të organizatave të tyre në mërgim. Por ai ishin Martin Samaj dhe Ernest Koliqi, sikurse të tjerë intelektual shqiptar të denoncuar si armiq ose dhe thjesht të shpërfillur nga institucionet totalitare të Tiranës, dokumente që sjella Orontare në studimin e vet dëshmojnë bashkëpunimin edhe të Koliqit dhe të Samajt me agjentura dhe shërbimet e informacionit për veprimtari jo kulturore dhe individuale dhe të organizuara që mes të tjera synonin edhe përmbysjen e regjimit të Enver Hoxhës nëse ishte nevoja edhe me armë. Megjithatë, Tare kujdeset të theksoj se nuk rezulton të provohet gjykundi përfshirja e tyre në veprimtari kriminale të mirëfillta, as në denoncime dhe luftra të tjera mes shqiptarëve të diasporës. Kjo anë tjetër e të sjellurit të historisë ka sjell debat në rrethin letrar. Studiuesi Behar Gjoka e konsideron këtë një mënyrë për të zhvlerësuar kontributin e dy intelektualëve në letërsi. Poeti e shkrimtari Primoz Llaku, duke cilësuar një debat delikat, thotë se Tare nuk mund të zëvendësojë Akademinë e Shkencave që në këtë rast duhet të përfshihet dhe të reagojë për rastin në fjalë. Ardian Dreca, tjetër studiues, ka dalë kundër Tarës duke thënë se ai po hedh balt ndaj dy shkrimtarëve të mëdhenj, duke cilësuar të pavërteta studimin e Tarës.